Në verilindje të kryeqytetit, fare pran ti, shtrihet ekosistemi natyror i Dajtit. Kjo hapsir geografike ka një relief të larmishëm ku gërshetohen harmonishëm fushat, kodrat, malet, pyjet, kulotat, burimet ujore, lumenjt, liqenet artificiale, kanionet, shpellat dhe monumentet e natyrës. Pjesa kryesore e sipërfaqes është e veshur me bimësi të shumëllojshme, duke formuar peisazhe të larmishme dhe mjaft tërheqëse për vizitorët. Pikërisht për këtë arsye, kjo zonë frekuentohet në çdo stinë dhe është kthyer në një model të zhvillimit të turizmit malor në vendin tonë. Që nga viti 1960, kjo zonë ka marrë një status të veçantë duke u shpallur park pyjor kombëtar, fillimisht me një sipërfaqe të kufizuar vetëm në pjesën pyjore të masivit malor prej 2098 hektar. 60 vjet më vonë, në vitin 1966, ky park do të shpallej në mbrojtje. Bukuria e peisazhit, larmia e biodiversitetit me formacionet e rralla natyrore e bën këtë zonë të mbrojtur një pasuri të veçantë, jo vetëm për metropolin, por për të gjithë vendin. Përveç peisazheve karakteristike që gërshetohen natyrshëm, klima është një tjetër faktor që e bën për herë tërheqës parkun kombëtar të Dajtit. Ky park shtrihet në dy zona klimatike dhe tri zona bimësie. Në zonën klimatike kodrinore dhe në atë malore, pasi lartësia e maleve të tij është mbi 1800 metra mbi nivelin e detit. Në këtë hapësirë të madhe gjeografike, që në veri shtrihet deri në rrethin e krujës, gjenden sipërfaqe pyjore me lloje të larmishme drurësh dhe shkurresh, kullota dhe livade me bimësi barishtore të ndryshme, sipërfaqe bujqësore, pemtore, ullishta e vreshta, ku nuk mungojnë edhe sipërfaqet ujore dhe rezervuarët. Parku ka gjithashtu një florë dhe faunë të pasur, që i shton akoma më shumë vlerat artistike dhe të biodiversitetit. Është i preferuar për klimën kurative. Hapësirat e pafund, peizazhet e larmishme dhe gjithçka që mund të përmblidhet në tokë fjalshin magjia e natyrës.